Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Ju dëgjojmë, zonjë. Disha, flasi që... Me fizioterapistin. Terapistin. Po, po, ju dëgjojmë. Që po flet televizor. Ju dëgjojmë, mund të bëni pyetjen. Po, desha me pyeti qik për osteoporozën, se kam dhimjet shtyllës kurizore shumë. Dhimjet të shtyllës kurizore, osteoporozën. Po. Po, dëgjojni përgjigje, ju interesoni se qëfar duhet të bëni, qëfar ushtrimesh apo qëfar trajtimesh duhet të bëni për dhimjet tuaj. Po, atëherë, diagnoza është osteoporozë, haruam të pysim moshën, po s'ka problem, se pari zonja duhet masi densiteti kockor, është një testim që bëhet, edhe duhet a di është osteoporoza, osteopenia, në cilën fazë. Në cilën fazë. Në qofë se është osteoporoza, atëherë pa tjetër, janë ushtrime me elastik që mund të filloj, që në TheraBand, elastik, me përthyrje shumë të thjeshta të gishtrive, ose hidroterapin që thamë që nuk besoj që ju të gjithë e kanë mundësin hidroterapi, mund të jetë një terapi shumë e mirë, shumë efikase, këto pacient më stoporoz, gjujnëve, apo kocko femorale, të galganëve, edhe të legenit, duhet pa tjetër momentin që të qohet, 5-7 minuta të ketë hecje të plot, pavarësisht punës. Një, e dyta, esën dhe mëngjes, duhet 30 minuta të ketë ecje, po ecje, jo sprinde, se nuk duhet të stresojnë pacientin. Ecje të letë. Ecje të letë. Jo të shpejt, ecje normale, ecje të letë. Disa minuta. Pastaj, janë ushtrime aerobike, pra do fuzës në funksionim të gjithë shtyllën të ndë, të cilat do përfshin dhe mezin dhe pjesën e kyçeve, se osteoporoza dhe durimi zonjën, nëse këto janë të dhimshme, se kam përshtypjen se mund të jetë një përgjigje që mund të bëj zonja tani direkt. Nëse janë të dhimshme dhe nuk i bën dot këto ushtrime, sepse u ankua që ka dhimbje të shtyllës kurizore. Këto janë ushtrime shumë fine, nuk mendoj që mund të ketë dhimbje. Nuk janë të dhimshme. Por e zem që ka dhimbje, atëherë detyrimisht te hidroterapia, se nuk ke zgjidhje tjetër. Por nuk janë ushtrime të dhimshme, përthyrjet, ajo ka vetë në dorë se janë autodidakte. Shumë ecja mund tjetë një problem për zonjën që ka dhimbje nga shtylla kurizore. Ecja aty do limitohet. Pra, unë them gjysore, bravo. Asjer nuk duhet kjo pacient me osteoporozë të stresoj kockat, sepse mund tjetë një nga faktorët për një frakturë.